veprime që qojnë procese për para. Për bes, një menimin t'il nuk ishte me qeni mirë, me qënë gjykatë kushtetuse, po me gjitha të opozita lunë rolin e vetë, që fare ka. Ky ligj dhe ky fond i shërben vendit tonë, pra ndihmon në shtimin në qërkullimit kapitalit në vendin tonë, i fuqizon dërmarjet tona, i jep mundësi shtetit përmes fitimeve të tyre me rishpërnda të ardhura të qytetarët e Republikës sonë përmes mekanizmeve të ndryshëm, që ushin ato edhe të skema sociale e tjere tjere, pra që mundën me qenë edhe të mundshme në të ardhmen. Dhe uroj që mos çkaj në, pra si përmendim në gjykatë kushtetuese, që sa më parë vjet në funksion, normalisht ka kalu një periull, gati po bëhen 3 vite prej qeverisjes, kemi pasur edhe ndoshta me arsyetime të ndryshme edhe vonesa në hartimin e ligjit, por megjithatë premtimi ka qenë që fondi sovran do të funksionalizohet pranë mandatit dhe kjo po bëhet dhe po ashtu uroj që edhe kuvendi kurdo që bëhet lista e njerëzve me ekspertizë, njerëz profesionistë fushës që kanë qenë pjesë e bordit mbikëqyrës vendimmarrës në këtë fond të zgjedhin njerëzit adekuat. Unë e di që në këtë bord do të marrim pjesë edhe ekspert nga jashtë. Por ishe para po me dhe tre jashtë Kosovës, kështu që ndërto do tjetë edhe kryetarja ose kryetari kurdo qoftë që është në pozitë nga ZKA-ja, pra Zyra Kombëtare e Auditimit, që konsiderohet prej institucioneve kredibile në vendin tonë. Pra, në përgjithësi, fondi ka me qenë një vlerë e shtume, e rëndësishme, që ka mi dhënë frym tjetër, zhvillim tjetër në këtyre ndërmarrjeve publike që deri sot i kemi pa, qysh është jo e mjaftueshme në mënyrën se si kanë gjeneruar dhe kanë operuar me tyra. Zoti Kurinica,